Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, mëshirë plotit. Allahu i ka dëgjuar fjalët e asaj që diskutoi me ty për burrin e vet dhe ju ankua atij. Allahu e dëgjoi bisedën tuaj, sepse ai dëgjon dhe sheh gjithçka. Ata midis jush që i ndajnë gratë veta, duke u thënë se ju duken si nënat e veta, duhet ta dinë se ato nuk janë nënat e tyre. Nënat e tyre janë vetëm ato që i kanë lindur ata. Fjalët që ata thanë janë të pahijshme dhe të pavërteta. Megjithatë, Allahu është falës dhe shlyes i gabimeve. Ata që i ndajnë gratë veta në këtë mënyrë, e pastaj duan të kthejnë mbrapsht atë që thanë, duhet të lirojnë një sklav apo sklave para se të preken përsëri. Kështu ju urdhërohet. Allahu i di të gjitha ato që bëni ju. Ai që nuk gjen ndonjë sklav për të liruar, duhet që të agjëroj 2 muaj rresht para se të preken si bashkëshort. E nëse nuk mund ta mbaj agjërimin, atëherë duhet të ushqej 60 varfër. Kjo që të tregoni besimin në Allahun dhe të dërguarin e tij. Këta janë kufijt e Allahut. Ndërsa për jo besimtarët, ka vuajtje të mundimshme. Vërtet, ata që i kundërvijen Allahut dhe të dërguarit e tij, do të poshtrohen si që janë poshtëruar ata para tyre. Ne kemi zbritur shpallje të qarta, kurse për jo besimtarët do të ketë vuajtje poshtëruese në ditën kur Allahu i ngjall të gjithë e i njofton për veprat që kanë bërë. Allahu të gjitha i ka shënuar, edhe pse ata i kanë harruar. Allahu është dëshmitar i çdo gjëje. A nuk e diti se Allahu di çdo gjë që është në qiej edhe në tokë? Nuk ka bisedë të fshehtë midis 3 vetave që ai të mos jetë i katërti. As midis 5 vetave e që ai të mos jetë i gjashti. As kur janë më pak, as kur janë më shumë që ai të mos jetë me ata, kudo që të ndodhen. Ai në ditën e kiametit do t'i njoftoj ata se çfarë kanë bërë, se me të vërtet Allahu di çdo gjë. A nuk i sheh ata të cilët, edhe pse ju është ndaluar të kurdisin fshehtësisht, kthehen tek ajo që u është ndaluar dhe kurdisin për gjunahe, armiqësi dhe mosbindje ndaj të dërguarit. Kur vinë te ti, ata të përshëndesin me fjalë me të cilat Allahu nuk të përshëndet kur dhe thonë me vete, pse nuk na dënon Allahu për këtë që po flasim? Xhehenemi është një dënim i mjaftueshëm për ata. Në flakët e ti do të digjen. E sa vend banimi të mërshëm që është ai. O besimtar, kur të bisedoni fshehtas mes jush, mos flisni për gjunahe, armiqësi dhe mos bindje ndaj të dërguarit, por bisedoni për mirësi dhe drejtësi. Kijeni frikë Allahun, para të cilit do të duboheni. Intrigat e fshehta vinë vetëm nga djalli për t'i dëshpëruar besimtarët, e megjithatë ai nuk mund t'u shkaktoj kur farë të keqje, përveç nëse Allahu e lejon atë. Pra, besimtarët le të mbështeten tek Allahu. O besimtar, kur ju thuhet t'u hapni vend të tjerëve në tubim, atëherë bëni vend se Allahu do t'ju bëj vend në xhenet. E kur ju thuhet të ngriheni, atëherë bëni kështu se Allahu do t'i ngrejë në shkallë të lartë ata midis jush që besojnë dhe që u është dhënë dija. Allahu di çdo gjë që punoni. O besimtar, kur doni të këshilloheni me të dërguarin, para këshillimit i jepni lëmosh. Kjo është më mirë dhe më pastër për ju. Po, nëse nuk keni, Allahu me të vërtet është falës dhe mëshirë plot. A mos po friksoheni që para këshillimit tuaj të jepni lëmosh? E, nëse nuk jepni, e Allahu ju a ka falur,
atëherë kryeni namazin, jepni zekatin dhe dëgjoni Allahun e të dërguarin e tij. Allahu di çdo gjë që bëni. A nuk ishe ata hipokritët që shoqërohen me njerëz me të cilët Allahu është i zemëruar? Ata nuk ju përkasin as juve o besimtar, as atyre. Ata me vetëdije betohen në gënjeshtër se janë besimtar. Allahu u ka përgatitur atyre dënim të rënd, sepse është vërtet e mbrapsht ajo që bëjnë. Betimet e tyre i kanë bërë perde për mbrapshtit e tyre, dhe i pengojnë të tjerët nga rruga e Allahut. Ata i pret dënimi poshtërues. As pasuria, as fëmijet e tyre nuk do t'u vinë as pak në ndihmë kur të jenë para Allahut. Ata do të jenë banor të zjarrit, ku do të qëndrojnë përgjithmonë. Ditën kur Allahu t'i ringjallë të gjithë, ata do t'i betohen atij ashtu siç të betohen ty tani, duke menduar se kjo do t'u sjellë dobi. Në të vërtetë, pikërisht ata janë gënjeshtarët. Ata i ka vënë poshtë djalli dhe i ka bërë që të harrojnë përmendjen e Allahut. Ata janë pala e djallit, në të vërtet, pala e djallit janë humbësit. Ata që kundërshtojnë Allahun dhe të dërguarin e ti, do të jenë në shkallën më të poshtëruar. Allahu ka vendosur, unë dhe të dërguarit e mi, do të triumfojmë me siguri. Allahu është vërtet i fort dhe i plotfuqishëm. Nuk gjen njerëz që besojnë në Allahun dhe në ditën e fundit, që të ushqejnë dashuri ndaj atyre të cilët kundërshtojnë Allahun dhe të dërguarin e tij, edhe në qofshin ata etrit e tyre, ose bijt e tyre, ose vëllezrit e tyre, ose farefisi i tyre. Allahu ka skalitur besimin në zemrat e tyre dhe i ka fuqizuar ata në shpalljen e vetë. A i do t'i shpjer ata në kopshte, në për të cilat rjedhin lumej, e ku do të qëndrojnë për gjithmonë. Allahu është i kënaqur me ata, por edhe ata do t'jenë të kënaqur me të. Ata janë pala e Allahut, dhe vërtet që pala e Allahut do t'jetë fituese. Surja El Hashr, Medinase, 24 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, mëshirë plotit. Allahun e lartëson çdo gjë në qiej dhe çdo gjë në tokë. Ai është i plotfuqishmi dhe i urti. Është ai që i nxorri nga shtëpitë e tyre ata që nuk besuan midis i thtarëve të librit në kohën e dëbimit të parë. Ju nuk mendonit se ata do t'i iknin, kurse ata mendonin se fortesat e tyre do t'i mbronin prej Allahut. Por dënimi i Allahut u erdhi andej nga nuk e pritnin, duke mbjell në zemrat e tyre frikën, e cila bëri që ata t'i shkatëronin shtëpite veta me duart e tyre, si dhe me duart e besimtarve. Prandaj, mësoni nga kjo, o ju largpamës. Sikur të mos e kishte caktuar Allahu dëbimin e tyre, ai do t'i kishte dënuar me siguri në këtë jetë. Por në jetën tjetër, ata i pret dënimi i zjarrit. Kjo, sepse ata ju kundërvun Allahut dhe të dërguarit të tij. Kushdo që i kundërvihet Allahut, le ta di se Allahu dënon vërtet ashpër. Për çfarëdo peme palme të armikut që pret apo lat në këmb, keni pasur miratimin e Allahut, në mënyrë që ai t'i poshtëroj të pabindurit. Çfarëdo që Allahu i dhuroj të dërguarit të ti si plashk të marë prej tyre, është prej mirësis së ti. Ju nuk hipët mbi kuaj e as mbi deve për ta fituar atë, por Allahu i jep pushtet të dërguarve të vetë mbi ata që ai dëshiron. Allahu
është i fuqishëm për çdo gjë. Çfarëdo që Allahu i dhuroi të dërguarit të tij si plaçk të marrë nga popujt e vendbanimeve, i takon Allahut, të dërguarit, të afërmve të tij, jetimve, të varfërve dhe udhëtarve të mbetur rrugës, në mënyrë që ajo të mos qarkulloj vetëm në duart e të pasurve nga mesi juaj. Çfarëdo që t'ju jap i dërguari, merreni atë, e çfarëdo që t'ju ndaloj, hiqni dorë prej saj. Friksojuni Allahut, sepse Allahu dënon vërtet ashpër. Një pjesë e plaçkës i takon edhe mërgjimtarve të varfër, të cilët u përzun nga vendlindja dhe pasuritë e tyre, duke kërkuar mirësinë dhe kënaqësinë e Allahut dhe duke ndihmuar Allahun dhe të dërguarin e tij. Pikërisht, ata janë besimtarët e sinqertë. Ndërsa ata që banojnë në Medinë dhe që e kanë pranuar besimin qysh më parë, i duan mërgjimtarët që vinë në Medinë dhe në zemrat e tyre nuk ndjejnë kurfar rëndimi për atë që u është dhënë atyre, por duan t'u bëjnë më mirë mërgjimtarve se sa vetes, edhe pse vetë janë nevojtarë. Kushdo që ruhet nga lakmia e vetvetes, me siguri që do të jetë fitues. Edhe ata që erdhen pas tyre, thonë: O Zoti ynë, falna neve dhe vëlezrit tanë, të cilët kanë besuar para nesh dhe mos lejo që në zemra tona të ketë asnjë të keqe ndaj besimtarve. O Zoti ynë, ti je vërtet i butë dhe mëshirë plot. A nuk e ke parë se si hipokritët u thanë shokëve të vetë që nuk besuan prej ithtarve të librit? Nëse ju dëbojnë, ne do të dalim me ju dhe kurkujt nuk do t'i bindemi kundër jush. E nëse ju sulmoheni, me siguri që do t'ju dalim në ndihmë. Allahu dëshmon se ata janë vërtet gënjeshtar. Nëse hebrejt do të dëbohen, hipokritët nuk do të shkojnë me ata. Nëse do të sulmohen, ata nuk do t'u dalin në ndihmë. Por, edhe si kur të nisen për t'i mbështetur, sigurisht që do të kthehen shpejt e do t'i lënë pa ndihmë. Në zemrat e tyre, ata kanë më shumë frikë nga ju se sa nga Allahu, nga që ata janë popull që nuk kuptojnë. Ata nuk do të luftojnë kundër jush së bashku, veç se në vende të fortifikuara ose pas mureve. Lufta ndërmjet tyre është e ashpër. Ti mendon se ata janë të bashkuar, mirëpo zemrat e tyre janë të përçara, sepse ata janë njerëz që nuk kuptojnë. Këta janë si ata që kanë qenë pak para tyre, që i shijuan pasojat e sjelljes së tyre që në këtë botë, ndërsa në botën tjetër ata i pret një dënim i dhëmshëm. Aleatët e tyre hipokrit do t'i lënë baltë, siç bën djalli i cili i thot njeriut: mos beso. Por kur ky bëhet mohues, djalli i thot: unë nuk kam të bëj me ty. Në të vërtet, unë i friksohem Allahut, Zotit të botëve. Natyrisht që fundi i këtyre të dyve është qëndrimi i përhershëm në zjarr. Ky është dënimi për të gjithë njerëzit e këqinj. O besimtar, friksojuni Allahut dhe çdo njeri le të shikoj se çka përgatitur për të nesërmen. Kijeni frikë Allahun, sepse ai di çdo gjë që bëni ju. Mos u bëni si ata që e harruan Allahun, kështu që ai i bëri të harronin vetveten. Pikërisht ata janë të pabindurit ndaj Allahut. Nuk janë të barabartë banorët e xhehenemit dhe banorët e xhenetit. Banorët e xhenetit do të jenë të fituarit. Sikur këtë Kur'an t'ia shpallnim ndonjë mali, ti do ta shihje atë mal të përulur dhe të coptuar nga frika e Allahut. Shembuj të tillë ne u ajapim njerëzve që ata të meditojnë,
Ai është Allahu, përveç të cilit nuk ka zot tjetër të denjë për adhurim. Njohësi i së dukshmes dhe i së padukshmes. Ai është i gjithë mëshirëshmi, mëshirë ploti. Ai është Allahu, përveç të cilit nuk ka zot tjetër të denjë për adhurim. Ai është sunduesi, i shenjti, i pastër nga çdo emet. Paqë dhënësi, dhënësi i sigurisë, mbi kqyrësi, mbi gjithçka, i plot fuqishmi, imponuesi, madhështori, qoftë i lartësuar Allahu mbi gjithçka që ja shoqërojnë atij në adhurim. Ai është Allahu, krijuesi, zanafillësi, ai që çdo gjëje i jep trajt. Atij i përkasin emrat më të bukur. Atë e përlëvdon gjithçka që ndodhet në qiej dhe në tokë. Ai është i plot fuqishmi dhe i urti. Surja El Mumtehine. Medinase. 13 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirëshmit, mëshirë plotit. O besimtar, mos i bëni miq armiqtë e mi dhe tuajet, duke u shprehur atyre dashuri, ndërkohë që ata kanë mohuar të vërtetën që ju ka ardhur dhe kanë dëbuar të dërguarin dhe ju, vetëm se besonit në Allahun, Zotin tuaj. Nëse keni dal luftëtar në rrugën time, dhe për kënaqësinë time dhe fshehurazi u shfaqni atyre dashuri, atëherë gaboheni. Unë e di çfarë fshihni dhe çfarë bëni haptazi. Se cili prej jush që vepron ashtu, është shmangur nga rruga e drejtë. Nëse ju mposhtin, ata do të jenë armiqt tuaj e do t'i zjasin duart dhe gjuhën e tyre për t'ju lënduar ju, sepse dëshirojnë që ju të bëheni jo besimtar. Në ditën e kiametit, nuk do t'ju ndimojnë as fëmijët, as farefisi. Allahu do t'ju ndaj midis jush. Ai e sheh mirë atë që bëni ju. Shembulli mrekullueshëm për ju është Ibrahimi dhe ata që kanë qenë me të, kur i than popullit e vet: ne shkëputemi nga ju dhe nga ato që ju i adhuroni në vend të Allahut. Ne ju mohojmë dhe armiqësia e urrejtja midis nesh është e përhershme, derisa të besoni tek Allahu, një dhe i vetëm. Përjashtim nga ky shembull, bën fjala e Ibrahimit për të Atin: unë do të kërkoj falje për ty, por nuk kam kur farë mundësie për të të mbrojtur para Allahut. O Zoti ynë, tek ti mbështetemi, ty të drejtohemi, dhe tek ti do të kthehemi. O Zoti ynë, mos na bëj sprovë për jo besimtarët, dhe falna ne, o Zot. Vërtet ti je i plot fuqishmi dhe i urti. Vërtet, ata njerëz janë një shembull i mirë për ju, e për çdo që shpreson në Allahun dhe në ditën e fundit. Kushdo që nuk ja bë veshin këtij shembulli, ta di se Allahu është i vetmjaftueshmi, i denjë për çdo lavd. Ndoshta Allahu do të lidh miqësi midis jush dhe atyre me të cilët keni qenë armiq. Allahu është i fuqishëm për këtë. Ai është falës dhe mëshirë plot. Allahu nuk ju ndalon të silleni mirë dhe të jeni të drejtë ndaj atyre që nuk luftojnë kundër jush për shkak të fesë dhe që nuk ju dëbojnë prej shtëpive tuaja. Me të vërtet, Allahu i do të drejtët. Allahu ju ndalon t'i bëni miq ata që luftojnë kundër jush për shkak të fesë dhe ju dëbojnë nga vatra tuaja, si dhe mbështesin të tjerët që t'ju dëbojnë. Kushdo që i bën miq ata, është punë mbrapsht. O besimtar, kur ju vin besimtarët të mërguara, provoni besimin tek ato.
Allahu e di më mirë besimin e tyre. Nëse bindeni se ato janë besimtare, mos i ktheni te jo besimtarët. Ato nuk janë bashkëshorte të ligjshme për ata dhe as ata nuk janë bashkëshorte të ligjshëm për ato. Ktheuni jo besimtarëve pajën që u kishin dhënë atyre. Nuk ka pengesë që t'i merrni ato për bashkëshorte pasi t'u jepni pajën e martesës. Mos qëndroni në martesë me idhujtare. Kërkoni atë që keni dhënë si pajë, por dhe jo besimtarët le të kërkojnë atë që kanë dhënë. Ky është ligji i Allahut. Ai ju gjikon ju. Allahu di çdo gjë dhe është i gjithdijshëm e i urt. Nëse ndonjëra prej grave tuaja kthehet te jo besimtarët, e më pas ju fitoni plaçk lufte prej tyre. Atëherë, jepuni atyre besimtarve që u kanë ikur gratë shpenzimet e martesës. Kijeni frikë Allahun, të cilit i besoni. O profet, nëse vinte këty besimtaret e të betohen se nuk do t'i shoqërojnë Allahut asgjë në adhurim, nuk do të vjedhin, nuk do të kurvërojnë, nuk do t'i vrasin fëmijët e tyre, nuk do të sjellin ndonjë shpifje të sajuar nga ato vetë, dhe se nuk do të kundërshtojnë në çfarë është e drejtë dhe e arsyeshme, atëherë ti pranoje betimin e tyre dhe lutju Allahut t'i fal. Vërtet Allahu është falës dhe mëshirë plot. O besimtar, mos i bëni miq ata njerëz me të cilët Allahu është i zemëruar. Ata e kanë humbur shpresën për jetën tjetër, ashtu si që kanë humbur shpresën jo besimtarët për të varrosurit se do të ringjallen. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu s-salihat, mujibu d-da'awat, rafi'u d-darajat. وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات رافع السماوات ومنزل الآيات إلهنا وخالقنا ورازقنا وليس لنا رب سواك اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم الذي رفعت مكانه وأيدت سلطانه وقلت يا أعز من قائل سبحانه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه أحسن كتبك نظاما وأفصحها كلاما وأبينها حلالا وحراما محكم البيان ظاهر البرهان محروس من الزيادة والنقصان أشهد أن لا إله إلا الله سورة الصاف مدينة 14 فرجة بسم الله الرحمن الرحيم مأمرين e Allahut të gjithë mëshirshmit Mëshirë plotit. Allahun e përlëvdon gjithçka që gjendet në qiej dhe në tokë. Ai është i plot fuqishmi dhe i urti. O besimtar, përse thoni atë që nuk e bëni? Është shumë e urryer për Allahun të thoni atë që nuk e bëni. Vërtet, Allahu i do ata që luftojnë në rrugën e tij. Të radhitur
si të ishin një ndërtesë solide. Kujto kur Musai i tha popullit të vet: O populli im, përse po më mundoni kur e dini mirë se un jam i dërguari i Allahut te ju? Kur ata u larguan nga e vërteta, Allahu i largoi zemrat e tyre nga rruga e drejtë. Allahu nuk e shpije në rrugë të drejtë popullin jo besimtar. Kujto kur Isai, i biri Merjemes, tha: O bijtë e Izraelit, un jam i dërguari i Allahut tek ju, për t'ju vërtetuar Teuratin e shpallur para meje dhe për t'ju sjellë lajmin e gëzueshëm për një të dërguar, emri i të cilit është Ahmed, që do të vijë pas meje. Por kur ai u solli atyre shenjat e qarta, ata thanë: Kjo është magji e hapur. Kush është më keqbërës se ai që shpiv gënjeshtra kundër Allahut, ndërkohë që i bëhet thirrje për t'ju nënshtruar atij? Allahu nuk i udhëzon keqbërësit. Ata dëshirojnë të fikin dritën e Allahut me gojen e tyre, por Allahu e përsos dritën e vet, edhe nëse këtë gjë e urrejnë jo besimtarët. Allahu është ai që e ka çuar të dërguarin e vet me udhërrëfimin dhe fenë e së vërtetës, për ta ngritur atë më lart se të gjitha fetë, edhe nëse nuk e pëlqejnë idhujtarët. O besimtar, a doni t'ju drejtoj në një tregti e cila ju shpëton nga një dënim i dhëmshëm? Besoni në Allahun dhe në të dërguarin e tij dhe luftoni në rrugën e Allahut me pasurinë dhe trupin tuaj. Kjo, nëse do ta dini, është më mirë për ju. Ai do t'ju afal gabimet tuaja dhe do t'ju shpjerë në kopshte në për të cilat rjedhin lumenj dhe në banesa të mrekullueshme në xhenetin e Adnit. Kjo është fitorja më e madhe. Ai do t'ju fal edhe dhunti të tjera që i dëshironi, ndihmën e tij dhe një fitore të afërt. Andaj, gëzoj besimtarët. O besimtar, bëhuni ndihmësit e Allahut, ashtu si që tha dishepujve Isai, i biri Merjemes: Kush janë ndihmësit e mi për çështjen e Allahut? Dishepujt u përgjigjen: Ne jemi ndihmësit e Allahut. Kështu një pjesë nga bijtë e Izraelit e besoi, kurse pjesa tjetër e mohoi. Prandaj ne i forcuam besimtarët kundër armikut të tyre dhe ata dolën gadhnjimtar. Surja El Gjumua, Medinase, 11 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirëshmit, mëshirë plotit. Allahun e përlëvdon gjithë shka që gjendet në qije dhe në tokë. Ai është sunduesi, i shenjti, i pastër nga çdo emet, i plot fuqishmi dhe i urti. Është ai që usolli të analfabetëve një të dërguar nga gjiri i tyre, për t'u lexuar atyre shpalljet e tij, për t'i pastruar e për t'u mësuar librin dhe urtësin, ndonëse ata më parë ishin vërtet në humbje të plot. Ai do t'a dërgoj atë edhe tek të tjerë musliman nga ata të cilët ende nuk u janë bashkuar. Ai është i plot fuqishmi dhe i urti. Kjo është dhundia e Allahut. Ai ia jep atë kujt doj. Allahu zotron dhunti të madhe. Shembulli i atyre që ju besuat Teurati, por pastaj nuk e zbatuan atë, i shembëllen gomarit, që vetëm sa i mbart librat. Sa i keq është shembulli i atyre që mohojnë shpalljet e Allahut. Allahu nuk i udhëzon në rrugën e drejtë keqbërësit. Thua ju hebrejnjve: Në qoftë se ju pretendoni se jeni të vetmit miq të Allahut nga të gjithë njerëzit, atëherë
dëshirojeni vdekjen, po të jeni të sinqert. Por ata kur nuk do të dëshirojnë vdekjen për shkak të veprave që kanë bërë duart e tyre. Allahu i njeh mirë keqbërësit. Thuaj, vdekja prej së cilës po ikni, do t'ju arrijë. Pastaj ju do të ktheheni tek ai, i cili e di të padukshmen dhe të dukshmen, dhe ai do t'ju njoftoj ju për atë që keni bërë. O besimtar, kur të thirreni për të falur namazin e xhumas në ditën e premte, nxitoni për ta përmendur Allahun dhe pezulloni tregtin. Kjo që ta dini është më mirë për ju. Dhe kur të përfundoj namazi, atëherë shpërndahuni në përtok, kërkoni nga mirësitë e Allahut dhe përmendni shumë Allahun në mënyrë që të shpëtoni. Mirpo, sa herë që ata shohin ndonjë tregti ose lojë, shkojnë tek ajo e të lën ty në këmbë. Thuaj, ajo që është tek Allahu është më e mirë nga argëtimi e nga tregtia. Allahu është dhuruesi më bujar. Surja El Munafikun, Medinase, 11 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirëshmit, mëshirë plotit. Kur vinë tek ti hipokritët, thonë: ne dëshmojmë se ti je vërtet i dërguari i Allahut. Allahu e di se ti je i dërguari i ti, por ai dëshmon se hipokritët janë gënjeshtar. Ata i përdorin betimet e tyre si mask dhe i largojnë njerëzit prej rrugës e Allahut. Vërtet, shumë të mbrapshta janë punët e tyre. Kjo, sepse ata fillimisht besuan, pastaj mohuan. Kështu që zemrat e tyre u vullosën dhe si pasoj ata nuk kuptojnë më. Kur i shihni ata, pamja e tyre e bukur, ju mahnit. E nëse flasin, ju i dëgjoni fjalet e tyre. E me gjitha të, ata janë si trungje të mbështetura. Ata kujtojnë se çdo thirrje që dëgjojnë është kundër tyre. Ata janë armiqtë vërtet. Andaj, ruajuni prej tyre. Allahu i vraft, sa shumë që janë larguar nga e vërteta. Kur u thuhet atyre, ejeni se i dërguari i Allahut do të kërkoj falje për ju, ata tundin kokat e tyre dhe i shehata të kthehen me mendje madhësi. Njësoj është, u lute për faljen e tyre apo nuk u lute, Allahu kurse si nuk do t'i falë. Në të vërtet, Allahu nuk e udhëzon popullin e pabindur. Ata thonë: mos u jepni kur gjë atyre që janë me të dërguarin e Allahut, me qëllim që të largohen prej ti. Por Allahut i takojnë sesaret e qijeve dhe të tokës, ndonse hipokritët nuk kuptojnë. Ata thonë: nëse kthehemi në Medinë, pa dyshim që të fuqishmit do t'i dëbojnë të doptit nga ajo. Në të vërtet, fuqia është e Allahut, e të dërguarit të ti dhe e besimtarve, por hipokritët nuk e din. O besimtar, mos lejoni që pasuria dhe fëmijët tuaj t'ju largojnë nga të përmendurit e Allahut. Ata që e bëjnë këtë, do të humbin. Prandaj, jepni prej atyre mirësive që ju kam dhënë unë, para se i vi vdekja ndonjërit e ai të thotë: o Zoti im, sikur të më kishe lënë edhe një kohë të shkurtër në jetë, do të kisha dhënë lëmosh dhe do të bëhesha ndër të mirët. Por Allahu nuk ia shtyn afatin asnjë shpirti që i vjen koha e vdekjes. Allahu e di mirë gjithçka që bëni ju. Surja Et Tegabun, Medinase,
18 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirë shmit, mëshirë plotit. Allahun e përlëvdon gjithë shka që gjendet në qiej dhe në tokë. A ti i takon pushteti e pror dhe lavdia. A i është i fuqishëm për çdo gjë. Është a i që ju krijo juve, e me gjitha të, disa prej jush janë mohues, e disa besimtar. Por Allahu e sheh mirë çdo gjë që bëni. A i i ka krijuar qiejt dhe tokën me të vërtetën. Ju ka dhën forma tuaja dhe ju a ka bërë ato të bukura. Të gjithë tek ai do të ktheheni. Ai di gjithçka që përmbajnë qiejt dhe toka. Ai i di të fshehta tuaja dhe ato që i bëni haptazi. Allahu i di të gjitha ç'keni në zemrat tuaja. A nuk keni dëgjuar për ata që kanë mohuar më parë dhe i kanë shijuar pasojat e veprave të tyre? Për ata do të ketë dënim të dhëmshëm, sepse kur të dërguarit e tyre sillin prova të qarta, ata thoshin: "Vallë, vdekatar si ne do të na udhëheqin?" Dhe kështu mohuan e ja kthyen kurrizin besimit. Por Allahu nuk ka nevojë për ata. Allahu është i vetëmjaftueshëm dhe i denjë për çdo lavd. Mohuesit kujtojnë se nuk do të ringjallen kurse si. Thuaju: "Po për Zotin tim, me siguri që do të ringjalleni, e pastaj do të njoftoheni për atë që keni bërë. Dhe kjo është e lehtë për Allahun. Prandaj, besoni në Allahun, në të dërguarin e tij dhe në dritën, Kur'anin që ju kemi zbritur. Allahu e di mirë çdo gjë që bëni ju. Dita kur ai do t'ju mbledh, dita kur të gjithë do të grumbulloheni, do të jetë dita e humbjes dhe fitimit. Ati që beson në Allahun dhe bën vepra të mira, Allahu do t'ja fal gjunahet dhe do t'a shpjerë në kopshte në për të cilët rjedhin lumenj, e ku do të qëndroj për gjithmonë. Kjo është fitorja e madhe. Ndërsa ata që nuk kanë besuar dhe i kanë mohuar shpalje tona, do të jenë banor të zjarrit, ku do të qëndrojnë për herë. E sa fundit mërshëm është ai. Çdo fatkeqësi që i bie njeriut, ndodh me vullnetin e Allahut. Ai ja udhëzon zemrën kujt do që i beson atij. Allahu di mirë çdo gjë. Bindjuni Allahut dhe bindjuni të dërguarit. Nëse ju i ktheni shpinën të dërguarit ton, dijeni se ai ka për detyrë vetëm që t'ju shpjegoj qartë. Allahu është i vetmi Zot i vërtet. Prandaj, vetëm tek ai le të mbështeten besimtarët. O besimtar, në të vërtet, ju keni armiq në radhët e grave tuaja dhe të fëmijëve tuaj. Andaj, ruajuni prej tyre. Por, nëse nuk i vini re fyerjet e tyre dhe u afalni, ta dini se Allahu është vërtet falës dhe mëshirë plot. Pasuria dhe fëmijët tuaj janë vetëm sprovë për ju. Allahu ka shpërblim të madh. Prandaj, friksojuni Allahut sa të mundeni. Dëgjoni, e binduni dhe shpenzoni për bamirësi në të mirën tuaj. Ata që e ruajnë veten nga lakmia e saj, pikërisht ata janë të fituarit. Nëse i jepni Allahut një huatë bukur, ai ju akthen shumë fishat dhe ju fal. Allahu është mirënjohës dhe nuk nxiton në dënime. Ai është njohësi i të padukshmes
dhe së dukshmes, i plot fuqishmi dhe i urti. Surja et Talak, Medinase, 12 vargje. Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirë shmit, mëshirë plotit. O profet, nëse i ndani gratë, ndajni ato para kohës e tyre të pritjes, logaritni kohën e tyre të pritjes dhe friksojuni Allahut, Zotit tuaj. Mos i dëboni ato prej shtëpive të tyre, por edhe ato të mos dalin, me përjashtim të rastit kur shkelin martesën haptazi. Këto janë urdhërimet e Allahut. Kushdo që i ka përcen kufijt e Allahut, i ka bërë dëm vetvetes. Ti nuk e di se pas kësaj Allahu mund të sjell ndonjë rrethan tjetër. Dhe kur të mbushet afati i caktuar, i mbani ato si kahije ose ndahuni me to në mënyrë të përqyeshme. Merrni dy dëshmitar të ndershëm prej jush dhe jepni dëshmin tuaj para Allahut. Kjo është këshill për ata që i besojnë Allahut dhe ditës së fundit. Ati që i frikësohet Allahut, ai do t'i gjej rrugdalje nga çdo vështirësi dhe do t'i jap risk prej nga nuk e pret. Allahu i mjafton kujt do që mbështetet tek ai. Allahu e përmbush me siguri vendimin e tij dhe për çdo gjë ai ka caktuar mas. Nëse dyshoni për ato gra tuaja, të cilave u janë ndërprerë zakonet, mësoni se koha e tyre e pritjes është 3 muaj. Njësoj është edhe për ato që nuk u kanë ardhur ende zakonet. Kurse për gratë 7 zëna, afati i tyre është deri në lindjen e fëmijës. Ati që i frikësohet Allahut, ai do t'ja lehtësoj çështjen. Ja, këto janë urdhërimet që Allahu i ka zbritur për ju. Ati që i frikësohet Allahut, ai do t'ja shlyej veprat e këqija dhe do t'ja rris shpërblimin. Gratë e ndara në periudhën e pritjes, le të banojnë aty ku banoni edhe ju, sipas mundësive tuaja, dhe mos u bini në qafë për t'i detyruar të largohen. Nëse janë 7 zëna, shpenzoni për ato derisa të lindin. Nëse fëmia ushqehet me gjirin e nënës, paguajuni atyre shpërblimin dhe merruni vesh me të mirë. Por, nëse keni vështirësi të merreni vesh, atëherë le ta ushqej me gji një mëndesh tjetër. Pasaniku le të shpenzoj si pas pasurisë që ka, ndërsa i varfri le të shpenzoj si pas asaj që i ka dhënë Allahu. Allahu nuk e ngarkon as kënd mbi sa i ka vënë. Pas vështirësis, a i sjell lehtësimin. Sa shumë qytete u treguan kokforta para urdhërave të Zotit të vetë dhe të dërguarve të ti. Ne u kërkuam llogaritë rrept dhe i ndëshkuam me dënim të ashpër. Ata i provuan pasojat e veprave të veta dhe fundi i tyre që shkatërim. Allahu ka përgatitur për ata dënim të rënd, prandaj, friksojuni Allahut, o njerëz të mençur që keni besuar. Allahu ju ka dërguar udhërrëfyesin, një të dërguar, i cili ju lexon shpalljet e Allahut me shpjegime të qarta, për t'i nxjerrë ata që besojnë dhe bëjnë vepra të mira nga errësira në dritë. Atë që beson Allahun dhe bën vepra të mira, ai do ta shpjerë në kopshtet e xhenetit, në për të cilët rrjedhin lumenj dhe ku do të qëndrojnë për gjithmonë. Pa dyshim, Allahu ka përgatitur për atë risk të mrekullueshëm. Allahu është ai që ka krijuar 7 qiej dhe po aq toka. Urdhërat e ti zbresin për mes tyre, që ju ta dini se Allahu është i fuqishëm për çdo gjë dhe se ai
përfshin gjithçka në diturinë e tij. Surja Et Tahrim Medinase 12 vargje Bismillahirrahmanirrahim Me emrin e Allahut të gjithë mëshirë shmit, mëshirë plotit. O profet, përse po ja ndalon vetes atë që ta ka lejuar Allahu, duke kërkuar të bësh qefin grave të tua? Allahu është falës dhe mëshirë plot. Allahu ka përcaktuar një mënyrë për të liruar nga betimet tuaja. Allahu është mbrojtësi juaj. Ai është i gjithdijshmi, i urti. Kur i dërguari i tregoi një sekret njërës prej grave të tij, ajo e hapi këtë fjalë. Allahu ia zbuloi këtë të dërguarit, i cili një pjesë të këtij zbulimi ia tha gruas që ja përhapi sekretin. Kurse pjesën tjetër, jo. Kur i dërguari ia tregoi asaj të fshehtën, ajo e pyeti: E kushta ka treguar ty? Ai tha: Ma tregoi i gjithdijshmi, i mirë informuari. Nëse ju të dyja ktheheni të penduara tek Allahu, sepse vërtet që zemrat tuaja patën devijuar, Allahu do t'ju fal. Nëse ju të dyja bashkoheni kundër tij, dijeni se Allahu është mbrojtësi i tij, Xhebraili dhe besimtarët e mirë. Veç kësaj, edhe engjëjt e mbështesin atë. Në qoftë se ai ju ndan, Zoti i tij mund t'ju zëvendësoj me gra më të mira se ju, muslimane, besimtare, të bindura, të kthyera tek Allahu me pendim, adhuruese të Allahut, agjëruese, të martuara më parë ose të virgjëra. O ju që besoni, ruani veten dhe familje tuaja nga zjarri, lënda djegëse e të cilit janë njerëzit dhe gurët. Atë e mbikëqyrin engjëj të fuqishëm e të ashpër, të cilët kur nuk i kundërshtojnë urdhërat e Allahut, por i zbatojnë me njëherë ato. O ju, që nuk keni besuar, mos u shfajsoni sot në ditën e gjykimit, sepse me të vërtet dënoheni vetëm për veprat që keni bërë. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu s-salihat mujibu ad-da'awat rafi'u ad-darajat wa huwa alladhi yaqbalu at-taubata 'an 'ibadihi wa ya'fu 'an as-sayyi'at رافع السماوات ومنزل الآيات إلهنا وخالقنا ورازقنا وليس لنا رب سواك اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم الذي رفعت مكانه وأيدت سلطانه وقلت يا أعز من قائل سبحانه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه أحسن كتبك نظاما وأفصحها كلاما وأبينها حلالا وحراما محكم البيان ظاهر البرهان محروس من الزيادة والنقصان أشهد أن لا إله إلا الله
Surja, Et Tahrim, Medinase, 12 vargje. O ju që keni besuar, kthehuni tek Allahu me një pendim të sinqert, që Zoti juaj t'ju ashlyej gabimet e t'ju shpjerë në kopshte në për të cilat rrjedhin lumenj, ditën kur Allahu nuk do t'a turpëroj profetin dhe ata që besuan bashk me atë. Drita e tyre do të shkëlqej para tyre dhe në të djathtë të tyre. Ata do të thonë, o Zoti ynë, përsose dritën tonë dhe falna ne. Vërtet, ti je i fuqishëm për çdo gjë. O profet, luftoj të pafet dhe hipokritët dhe bëhu i ashpër ndaj tyre. Vendbanimi i tyre do të jetë xhehenemi. E sa i shëmtuar është ai vendbanim. Allahu ka dhënë si shembull për ata që nuk besojnë gruan e Nuhut dhe gruan e Lutit. Ato ishin të martuara me dy nga robët tanë të ndershëm dhe i tradhtuan ata. Prandaj, ata nuk mund t'i mbrojnë as pak nga Allahu ditën e gjykimit. E atyre të dyjave do t'u thuhet: hyni në zjarr me ata që po hyjnë. Allahu ka dhënë si shembull për besimtarët gruan e faraonit, kur ajo tha: o Zoti im, ndërtom një banesë tek ti në xhenet. Më shpëto nga faraoni dhe veprat e tij, dhe më shpëto nga populli keqbërës. Edhe Merjemen, të bijen e Imranit, e cila ruajti virgjërinë e saj, ne frym brenda saj nga shpirti ynë, shpirtin e Isait alayhiselam. Ajo besoi fjalëve të Zotit të saj dhe librave të tij, e ishte nga të devotshmit. Surja El Mulk, Medinase, 30 vargje.